Cast, nie de, nie de. Tema shoqërore, art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e radio-televizionit Iliria. Edhe sot, për herë të dytë, po takohemi në podcastin tonë së bashku me shoqen time dhe kolegen Gonen. Dhe herën e kaluar, normalisht që diskutuam tema së bashku, dhe për sot vendosëm që të vazhdojmë njëjtë, pa një të ftuar, mirë po vetëm në të dyja. Para se të fillojmë, do të transmitojmë një video të shkurtër, e cila është përfolur shumë në faqen tonë të RTI-së dhe mandej do e diskutojmë bashkë. Mos duro, divorco, është një fjalë goje, shumë e thjeshtë, thuash, divorco, po pastaj çfarë ndodh me këtë? Do ishte ideale ne si shoqëri të japim kontributin tonë që të përmirësohet, shërohet, disa duhet gjejmë disa metoda për shërimin e saj, disa metoda që vinë shtetërore në formë institucionale, që vinë madje dhe bashkësit fetare mund të ulen, organizatat ndryshme mund të ulen, media gjithashtu mund të ulen, edhe të mendojmë një strategji si ta shpëtojmë këtë gjendje që jemi, si ta përmirësojmë këtë gjendje. Mua më ka pëlqyer një propozim me cilën kanë bërë grupi konservatorëve, të cilët kanë thënë kemi nevojë të krijojmë një ministri të familjes. Ministria familjes mund të merret posaçërisht në mënyrë posaçme për problematikat e familjes. Pse duhet një ministri e tillë? Për shkak nevojës. Pse duhet një çështje e tillë trajtohet në mënyrë? Le ta ketë një ministri të veçantë, ketë një buxhet veçantë ekonomik nga buxheti shtetëror dhe të merret. Po. E shikuam nga në këtë video të shkurt edhe na e dim që në faqe të na është komentu, është diskutut edhe në fakt ka qenë eftuara në emisionin të ndrejze, Rovena, ku është diskutu kjo teme dhe ka qenë mjaft, dhe më thonë, e rëndësishme kryesisht për situata që sot zhvillimet e familjes sot. Rovena përmendi, dhe më thonë, shumë qka në shumë shkurt, po gjana që janë tepër të rëndësishme. Na e dim që çdo ditë po ballafaquohemi me me informata rreth problemeve të ndryshme që njerëz po vjen mas 20-30 viteve, po vijnë përfundime që nuk po përputhem si karaktere. Edhe do të thotë e prej këtu po lindin problemet. Njëra, fatkeqësisht, divorci është një temë që zakonisht kur komentohet, kur debatohet, ose edhe kur dëgjoj për to, është mjep një emocion jo të mirë. Mm-hmm. Po kjo nuk ndodh me mua, sigurisht ndodh edhe me shumë njerëz të tjerë për faktin që nuk është thjesht një term, është realisht një shkatërrim i një institucioni më të rëndësishëm shoqëror, mm-hmm. që është familja. Po. Sepse nuk mundesh më thonë martesa, se realisht me lidhjen e martesës veç krijohet edhe familja, ajo është synimi kryesor i martesës, prandaj në divorci është një shok social, me pasoja jashtëzakonisht të social, po thu për faktin që ndikon mandej edhe në rrugë. Gjithsesi. Po, përveç në rrugë të parë, ndikon në dy familje realisht, të cilët i kanë lidh dy fëmijë në institucionin e martesës. Mandej nëse çifti kanë fëmijë, kjo vazhdon me qenë edhe me efekte negative, po mendoj, të fëmijët, të zhvillimi psikologjik, të zhvillimi social, të gjinshëmëria aty në për jetën, edhe shumë e shumë tjera. Po është fatkeqësi që me të vërtetë është të bërë një trend, sidomos prej gjinisë femërore, fatkeqësisht, mos dura, divorcoho, bile ka qenë shumë një sarkazm, dhe më thonë ku i thotë, nuk po muj me duru ma, i thotë shoqja shoqës, jëm lodhë, më kardë majet hundës, etjera, etjera, thotë, jo, do është me duru, se puna nuk është e thjesht me u gjinë letë. Po. Dhe më thonë se ajo, me ndonë që e ka fjallën për shefin e punës. Po. E thotë, jo, nuk është aty problemi, i thotë, kam probleme bashkëshortore me bashkëshortin, ndajo. Njëherë kime jetu. Dhe më thonë, ma letë ndohesh prej burrit se prej vendit punës, apo bjen që ashtu. Po, një mendësi e atil të gratë, jo të gjitha, që ma letë me u shkëput
prej bashkëshortit, se sa prej një marrëdhënie pune në një vend të caktuar. E ky është mjerimi më i madh. Edhe fatkeqësisht, për këto punojnë jashtëzakonisht shumë mediat, punojnë ojë që të ndryshme, që marrin donacione me grushta, ndoshta prej që mendoj që është problemi kyç i lindjes shumë problemeve, sa i përket familjes. Për shkak se nuk e di nëse nuk jam shumë në rjedha nëse prej ministrive apo prej fakturve kompetent shtetror ka kontrol. Për ndrysha o jeqët janë zë shumë i fort për shumë çështje sociale, përfshirë edhe familje. Sepse për shembull, 5 veta përfshirë në një projekt i cili ka funde për një temë të caktuar rreth familjes. Edhe donatorët gjithmonë i shikojnë objektivat e veta. Në përputhje me politikat e veta, varësisht ku i bazojnë ato. Edhe ne nuk miremi se prej kujt po e marrim donacionin, kush po na jep, për çfarë synime, po ndoshta pse jemi shtet i varfër, edhe shtet që nuk ka shumë, edhe mande interesi jon kryesor final, është vetëm pas të ardhurna dhe nuk i shikojmë pasojat që ne si organizat mundemi me sjell te shoqëria dhe familja në këtë rast. Rovena për shembull e përmendi punën e tha me përdor metoda shteti, institucionet fetare, mediat, tha me përdor metoda të cilat me, do më thonë, me ndiku që me u parandalu. E bashkë është të mendu, qysh ajo e, përmëndoj, qa ka mendu me qëta? Ndoshta për faktin që shteti, para martesës, po mendoj që është te për nevojshme, me organizu te programesh, për të rinjt të cilët duajnë më martu, do me thonë me qenë një program qoftë dy mujor edhe me shku së bashku. Para se me vendos, po, për shkak se, shumë martesa do të thotë në fillim njerëz nuk njihen, edhe normalisht ai pasioni, dëshira që me njoftë personin ka njëherë nashta i bën edhe mos me i pat metat e ti ose të soj. Edhe mandi kur vjen puna që me ndo shumë qka bashk, me ndo obligimet e shpis, me ndo pastrimin, me do më thonë, anën financiare dhe shumë qka tjetër, kur balafaquen me këto realitetin, dihen, do të thotë, fillojnë me kuptu ma shumë tjetrin, edhe nuk fillojnë mos me undi rahat. E në këto programet e martesës, apo qysh do të që ishin quajt prej shtetit, kishtë qenë një mënyrë tepër e mirë që të rritë me u aftësu qysh me hinë martesë dhe qysh me pranu tjetrin si karakter. Ne nuk mundemi me u martu me një person që është karakter si na, së është e pa mundur. Në fakt, në gjdo kotë njerëzimit, kur do me jetu, nuk ka shansa me, nuk ka mundësi me gjithë një karakter që shje vetë. Besa dhe me vetën ka njerë mundësh me ra, do thotë, kundërshtime sa te për normale. E kjo kishin, mandi normal që dhe bashkësit fetare kanë rolin, munden me pas një rol shumë të mirë në këtë pjesë. Lera, ko kështë shumë disponim sot me fol, me vazhdu dhe mësë më malon në radhen, po është tem që edhe në po kam nevoj shumë me fol, kështë që të këshali të më mja pak të apësir. Shteti, jemi mësu, dhe më thonë, meri këthy gjithmonat fokusin ka shteti institucionet, ok, në regull. Po dhe shteti, edhe organizatët që qeveritare dhe shoqëria civile, për me realizu një qëllim të caktum, ata duhet me dasht. Po. Dhe më thonë, edhe gru janë shpip për me bo një pite, asaj duhet para prakisht nështë pak mjë hongër për vete, për me uqu me marë energji dhe me marë. Edhe në këtë rast, se më kam qef me full shumë konkretisht, edhe në këtë rast, duhet me dasht familjen, duhet me dasht me mbrojt familjen për me marë iniciativa si kja. Fatë këtë cishtë vendin tonë, e kom thënë edhe një herë ma për para, kemi njerës që e shkëshur orën, ka shkora 8 në punë, e prit mu bora 4 edhe me u këthyt e shpia. Pa marë iniciativa, pa qenë i vedëshëm përgjëtsin që aj e ka karshi që asaj pagë edhe nësë është modeste që e merë, i interesën me u kryorari punës, eventualisht në i dokument me qenë regull nëse dikush ka në kërku dishka. Nuk marën iniciativa dobishme të cilat me dëvërtit kishin me hinë punë. Ti po mendojnë që njerës qytetarë duhet me marë iniciativ për marë dherit të qajnë ndryshim. Qytetarët realisht janë pjesë e organizatave jo qeveritare, sepse se cili qytetarë është i hapër edhe mundet me hapë një jo që. Po është problemi që organizatat jo qeveritare nuk varen për ideve të veta, varen për ideve të donatorve. Po fatkeqësia është edhe ajo, mbyllja projekteve ndoshta në letër edhe në realizim shumë si përfaqësor edhe i këtyne, po si do që tjetë nuk është që ka diçka
që vrejhet ndë një dëshirë e fuqishme për me mbrojt familjen si institucion, po nënën tjetër edhe me parandalu divorcin si shkatrim i familjes. Krejt to janë të arreqme. Me formu një grup të ekspertave, është shumë thjesht prej shtetit me dashtë me ban. Një psikolog, një psikiatër, një sociolog, një teolog, jo një teolog, po një teolog i krishtar, një teolog musliman, me qenë, po, diversitet të amon, me ullën të avullin, me i po cilë tjenë ata faktor që po e shtynë një qift për me ardhërit e divorci. Natyrisht, na kur flasim, kryesisht orientuemi te gratë. Po nuk mund të shkur me thonë që pesha e fajit është e njanit ose tjetrit, sepse asë një divorc nuk mundet me ardhë veç prej njanës palë, ajo natyrisht që është e dyanshme, po është shumë e dhimshme, kur e din që mbrenda mujit në Kosovë, për shambull, janë divorcu 150 qifte. Kjo do më thonë që 150 familje janë rënu. Me 2 fmi minimum. Tash 150 familje janë rënu, këto 150 familje i kanë edhe ka 2 familje që ata prindë sigurisht e kanë përjetu divorcin, prindë e këtyne, po masane edhe të afërmit, që për bjen 300 familje janë të shpërqëndruara. Ty i futë këtu edhe fmit, sepse është letë me thonë, pse që ka fmit, nuk po mujnë me duru dhunë, nuk po mujnë me duru presionin, ma mirë është një divorcë, një martese, vazhdushme me konflikte. Në regullbe, krejt i kuptojna, po nuk mundet njeri ju me jetu pa pas konflikte. Konfliktet janë njerëzore. Po. Mos marrveshjet janë njerëzore. E përmendë para prakisht se ti në momentin kur hyn në lidhje martesore, kur martohesh, ti nuk jeton martu me veten. Në momentin kur nuk martohesh me veten, ti po martohesh me një person tjetër. Ajo është diçka tjetër. Është i krijuar në formë anatomike ndryshe, se është burr. Ndryshe ndjen, ndryshe mendon, ndryshe edhe truni, anatomikisht i funksionon ndoshta, jo krejt, edhe organit i kanë të ndryshme, edhe ti përhet me pas mirë kuptim 100% me qatë njëri. Njëjtë edhe burrat, të gra, duhet me ditë që është krejt ndryshe. Po, duhet me gjithë një mes. E, po, kjo mes i kërpohet me unësu, me uaftësu me ditë mesin. Para pak ditë më kara me taku dikon, edhe një shoqe, po më thirë për kafe, ollëm, po pim kafe, dhe po më thatë ta, definitivisht nuk më i me vazhdu ma. Tash, a je, ka e din që ka je ka folë, tha po jam shumë e vëdeshme, tha po mendoj që koma në fund, thjesht nuk po mujna me gjithë gjutë për bashkët. Tash, a tash, kur të rëdhreni mu bo vjehër, po e kupten që nuk mundesh me gjithë gjutë për bashkët, unë mendoj që është kulmi. Je ka bo djali 17 vjetë. Po. Vajzat 18 vjetë, edhe tek që atëherë përshe që nuk po mundesh me gjithë gjutë për bashkët. Ka njerë menoj që është një lasdrim lak i gjinis femërore, jo i gjinis mashkullore, i të prumë. Edhe një papërgjithsi adoleshente e burave në qëtë moshën prej 40 dhe rinë 50. Ata din me qenë adoleshenta, nuk jenë shumë tafë me mojtë përgjithsit e tëne, na i herë njën të kompleksum, njën të shfrytëzum, se a i ka punu, dhe rinë që atë herë dhe gruja nuk përvlerëson sa duhet, në anën tjetër gruja e ka të lashën e menopauzës, e ka adoleshencën e fmive, e ka obligimet të shpis, eventualisht të shtese dhe na i puni jashtë shpis, edhe është ngarkume, nuk ka mundësia jam më mu marë me ndjenjat edhe me përgjeljen emocionalet bashkëshortit, aqë sa ka pas energji para prakisht, edhe për pasoj nisin ato fërkimet e një pasnishme ose më smarveshjet. Po këto janë nërmale, duhet me kuptu, ajo duhet me kuptu që këtë tipi... Këto fërkimet edhe konfliktet lindin për shkak se njerës... Po, njerës konfliktet lindin për shkak se njerës, pra po këthena që ato që e thashmaj, nuk njihen, se nëse ti e një një person shumë mirë, dhe ajte një ty një kosisht. Po mirë, përse se një të vitin e parës e dytë martesës edhe mund divorcu, po mas 20 vjetë përndu. Jo, është ideja, kur po thome e njoftë, është ideja me e njoftë dhe me e pranu. Edhe kur e një edhe e pranën, edhe du më thonë që atë lasdrim lëkun e moshës e adoleshencës 20 vjeqare që ti po thu, ti arrin me e ditë. Se në momentin që po kalojnë gjana, du më thonë tu heshtë. Edhe kjo heshtja a gjanave normalisht që nuk është e mirë, se kur ti do thotë vazhdimisht gjdo zemrimi joti, që ti e ndjenë, heshtet,
edhe te i kaluhet, hajt se ka me qenë mirë, gjithë shka, qoft për janës grus, qoft për janës burit, prej të dy gjinive, ndodhin të njëjtat, varsisht tipave të karakterit që ata i kanë. Edhe kur gjonat heshten, gjithmonë kanë përfundim jo të mirë. Unë jëm, nuk jëm pro shfaqje zemrimit në formë të vrëllshme, të vrajshme, po jëm pro asaj që me u diskutu gjonat të cilat na shqetsojnë në martesë. Do të thot, në momentin që ti mbën mos me undje mirë në momentet caktune, qoftë në prezencën e dikujt ose qoftë në vetmi, atëherë është mirë me u folë. E jo në me majtë në veti qatë realitet që mu po mbën mos me undje mirë, edhe në fakt do me thonë, unë po mushna, edhe mas një kohë, po vjen një kohë që unë po du me shpërthy edhe po shpërthej aty ku nuk duhet. Do me thonë, qëto është ideja që njerës mu njoftë? Do thot, aj me e dit, qa une, aj ose ajo, varsisht rolit, aj me e dit, qysht, me dit ndryshimet e tuja, se na nështë ta nuk jemi kulturalisht, nuk jemi të edukun, prej bazës, prej fëmiris hershme, me tregu, me thonë, hej më falë, nuk moj që shto, ose po ki shumë të drejt, ose me qenë shumë përgzus, motivus, ose me qenë e kundërta, po kemi qenë ashta shumë tip, shumë njerës konstanta. Tyre, Vlera, s'po mujnë me najtë pat ndërhy. Po. Në aspektin social. Po. Jo vetëm në raportet bashkëshortore. Po në përgjithësi, njeri u kur ka tendencë me pos konflikt me dikon, po. Me pos mos marveshje me dikon. Me të duhet dikush e përdori në herat termin të gërë. Dhe më thonë krejt po, poz. I vrëndë. Njëna për pikave kryesore është me pa ai person, a ka plusa ma shumë rënda vetës, a ka minusa më rënda vetës. Po, gjithë. Sepse çdo kush është i kriju në mënyrën, me një mënyrë të veçantë, çdo kush është unik, edhe nuk mundet më të përshtatë. Po. Për shembull, një rasti caktum, qohet bashkëshortja dhe vunë, pse kur bashkëshorti nuk e ka kaput një të rëndafile dhe mjapru. Mhm. Se është diçka që gruja ndihet shumë e vlerësume, ndihet shumë mirë, kënaqet me pak. Edhe i lakmon një shoqës vet që burri është shumë i kujdesshëm, ka të kthehet dikun e kput një lule dhe bjen në shtëpi. Po ai tipi i luleve ka shumë bëshllëqe që lën brenda familjes. E kjo që i mungojnë lulet, i ka bë dhurat nështa makinë 10.000 euro, po kjo i mon men të lullet. E ajo e lulleve i mon men të makina e kësaj. Duhet një riu të ru me programu. Po dhe me njoft personin, prap, do me thonë pibjen. Asni individ nuk me njoft personin. Jo veç me njoft personin, po asni individ në bot nuk ka mundësimi pas të gjitha. Nëse bashkëshorti ytë e ka një qasje të butë për shambull ndaj teje, është i aftë me busqesh vazhdimisht, kjo nuk do me thonë që ai është perfekt. Ai gjithë sësin, ndoshta kur të hynë në shpi, ka me po diçka që nuk është në regullë dhe ka mu revoltu. Për ndryshë, ndoshta bashkëshorti i asaj tjetërës, është serios, nuk është që reflekton shumë pozitivitet, po mënoj që i përcjet shumë pozitivitet, nuk është i pjare, shumë nuk busqesh, po në nën tjetër, a i hynë shtëpi, shë shumë pa regullësi që ndoshtë ta bashkëshorët, ja nuk ka mujtë me regullu, po nuk e gjirë asë një fjallë të vetëme me e bo një vrejtje. E qëtyne problemeve, po më ndoj qëtyne kauzave, ngjarjeve, që ka me i thonë, këtyne rutinave tjetës, i shtohet presion prej rrjeteve sociale. Pse? Se del dikush atje, shko në Shqipëri ndoshta njëherë në vitë, ose njëherë në dy vjetë, po e mbush telefonin me fotografi, me lloje të ndryshme edhe gjatë periudhave të vitit i qatë në storje, me bashkëshortin, ty e pini kafe, ty... Për drisa një x bashkëshort tjetër punën maksimalisht për me mbajtë familjen. Nuk kanë kur konflikte, po në momentin kur e shë... Gruja me kuptu që të realitet, do të thot me arrit me dit... Po ne, që jemi gra, po, okay. Unë për referona grave po, okay. Se të ke fundit pjesa e burave sështë që po më interesën shumë. Do me thonë, ideja është që ata dy me i dit mundësit dhe kapacitetet e njëni tjetrit, se kur i din mundësit dhe kapacitetet jenë në gjendje me pranu gjithë shka shumë alit. Lullën është, ka mundësit dhe kush me këput, po është njësi shpirtrore, nuk jenë krejt njerëzit të ndërtuar në qatë formë,
Sa me dit me gjonat vogla me bodi kam për vete. Në anën tjetër nëse ai ja ka bë edhe kërën dhurat 10.000 euro, edhe i shkon joft me këput një lule, atëherë çka? Kishë me qenë perfekt, perfekt në këtë jetë nuk ka. Në anën tjetër, plakat e kanë përdorë një shprejnë shumë të mirë për para. Edhe më shë gotën uj, edhe këshëro. Këshëre vetën, këshëri veprimet e tua, edhe dashuria, edhe urrejtja, edhe busqeshja, edhe loti, jënë si energjia, për qëllën. Sot fmi është i vogël, vjen prej shkollës në klas të tretë, nëse busqesh edhe e përqaf, i dhe djali jem, shëqur që ke ardhë, a i ka me busqesh edhe ka me të përqaf. Nëse ti, me njerë, thu, dafja të qëra, paset, e, po, ta shkje, në madh, po, po, i ke mojt po, njërësi të na mi përlin të pijat, edhe një putpuri fjalve tjera, po, me të njëjtën monedh ka me të akthy, edhe pse ndoshtë ashtë vështë të djetë. Po. Kështu që, unë pëmënoj që se cili bashkëshort, këtë rast, grav ju referona, sepse na vetë, jemi gra, që ka dojna me marë për i bashkëshortit, është mirë me e provu, me e jep, vetë, në mënyrë që me reflektu edhe ata. Po. Këqyre ka ka plusa, cilat janë vetit e mira, cilat janë pozitivitetet, sepse është letë me i thonë dikuj divorcohu, e përmendi po, Rovena në, me gjithë se ka pas shumë komente, dikush ashtu, dikush ashtu. Po, qka? Normalisht. Hajde që në Kosovë po divorcohesh. Qka t'je pështete? Deri sa të marsh pasurin, pjesën e pasurisë prej bashkëshortit, shkon periudhe gjatë kohore, të paktën që ashtu e ka thonë avokatja. Po, po. Qka me bo gruja? Realisht prej problemit, po kalën në probleme. Qysh ka qenë i rast që profesori universitetit e ka rro gruën, pse nuk e ka gatu një pite me spanaq. Tash, në përgjykata, burrin polici, akuz, mbajtje 24 orë, kthehet sërish në shpe, mandej e kemi na shqiptart një thonje, rrinë si uki me dhinë. Dhe më thonë armicit vazhdushme në një kulm të shpis, mas një kohë prap, ose pajtohen, ose divorcohen, për shka për një pite. Tash me rikthy kohën mbrapa, a ma shumë i kishë marrë energji, kërkush nuk divorcohet gane për një pite. Dhe gjam, ajo është kulme. Dhe më thonë, po beson që gjanat fillojnë prej imcinave. Si kur bota që funksionën validive të vogla, edhe problemet vinë prej gjanave të vogla. Do të thotë, rastin që ti e përmene, normalisht që ajo është reale dhe që ndronë. Po prapë se prapë, unë jem shumë pro martesës. Qoftë, do më thunë me hy në martesë, tu e pas parasysh që rinia sot edhe po i shmonget shumë, për faktin që mos me marrë ndoshta shumë përgjegjësi, por një kosisht jem shumë pro martesës edhe mbajtjes martesës. Do thotë që me majtë martesën ashtu që shduhet, në mënyrë që mos me ra prej e ngacmimeve të vogla brenda martesës. Do të thotë që mos me ra prej e problemeve të martesës që me ardhë për gjana të vogla deri te divorci. Edhe do të thotë, jëmë pro kësaj 100%. Por, kur vjen puna që nuk mundeni me ja dalë, nuk mundet një qift me ja dalë, prapë se prapë, nuk kisha dashtë që për i qëti podcasti me rjedh mesazhi që do të thotë divorci, po gjithë qysh duhet me qëndru në martesë, e cila martesë toksike që prodhon veç stres, veç traumë edhe veç dhunë. Normalisht që secili burri dhe gruaja duhet me përdor metoda sa më shumë me ra bashk, do të thotë në ujdi një farë forme që me te i kalu sprova dhe sfida. Po, kur vjen puna që nuk munden, atër është shumë normale. Edhe unë mendoj që ndarja nuk ka nevoj gjithmonë me ndodhë në forma agresive. Ndoshta dy njerëz, edhe pse ndohen një shumë njerëz të mirë, të dytë. Po, në fakt, si tipa në martesë nuk përputhen. Edhe që kjo është çështja që do të thotë edhe nëse dikush hynë në martesë edhe delë prej martesës, që normalisht që pasojat prapë se prapë janë, por nuk ja del, atëherë nuk kemi nevoj për burri për grun ose gruja për burrin me fillu dhe me shfaq drama dhe me fol keq. Tash unë po flasë që ka raste, gjithsesi që ka raste edhe të tjera, që munden me pas dhunë aq të madhe që është e padurushme dhe ki hapsir me fol.
Po, si do që të jetë edhe kur ndodh ndarja, me u bo në formë shumë qetë edhe të mirë. Tjetrin mos me e pasi jashtoksor ose me tentu me gjithë metoda me shkatru. Po, çdo detaj të mundshëm që ti ato me e shkatru. Se kur tenton me e shkatru tjetrin, ti në fakt vetë ke fillu me e shkatru veten fillimisht. Ç'kjo është që ajo që nuk cjell kur gjo, fakti që ti me tentu edhe me ja prish imazhin, me e shkatru në çdo formë që ti mundesh personin tjetër. Jo, Vlera, na realisht u koncentruam te ajo çka ne mundemi me bazë me individ deri në një pikë të caktuar, sepse përndryshe nuk është rasti që Zoti pavarësisht pse është e urrëtur, është e lejuar. Përderisa është e lejuar, do të thonë ka mundësi që njeriu mu harxhu deri në atë mos sa me një individ caktum, mos me mujt me vazhdo lidhjen martesore. Po, nuk ka mundësi 150 individ në një vend kaq të vogël, qysh është Kosova, mos me mujt deri në qatë pik me gjetë një mirëkuptim për me vazhdu martesën. Po, sepse divorci ka ekzistu gjithmonë gjatë historisë, por jo me një tendencë që ka shtë madhe. Po, humbja e durimit, fatkeqësisht, është një aktualitet në shoqërinë tonë, jo vetëm në raportet bashkëshortore, por edhe në raportet farefisnore, edhe në raportet kolegiale, edhe në raportet shoqërore të rrethit gjan, edhe tek fëmijët kur e shohim, domethënë humbja e durimit fatkeqësisht është shumë e shprehur. Apo edhe në këtë formë herë njeriu nuk po mundet as vetveten me eduru. Po. Në këtë pikë ish dash me punu secili individ me vetveten, sepse gjithçka fillon prej teje. E gane, a din pse i kom lexu disa statistika së fundmi, studime që jenë bo, sa i përket impulsivitetit ose humbjes durimit. Edhe do të thot, teknologjia së shumë ka ndiku në shfaqjen e impulsivitetit të njerëz, apo humbjes durimit. Pse? Se ne rrim me telefonin në dorë, edhe levizim, do më thonë, gjdo search, gjdo kërkim që na bujmë në internet, na rrim me gjithë brenda sekundave. Qoft ai person, qoft një temë caktuar që neve na intereson, edhe arrim, edhe mandi këtë gjë që arrim kaq shpejt në telefon, ne tentojmë edhe synojmë edhe kemi dëshirë me arrit edhe gjatë aktiviteteve tona të përditshme të jetës, që është e pamundur. Edhe tash normalisht që kjo ta e shfaq çat impulsivitetin ose humbjen e durimit se njerëz nuk arrin me duru. Edhe kjo është një ndër faktor tepër që po ndikon. Plus ajo që u përmendë dhe rjetet sociale, që na automatikisht fillojnë edhe krahasojnë veten. Unë jëmë këtu ajatje, për shkak që ndjesia asnjëherë në aspektin psikologjik nuk lidhet me vendin ku ti je. Ndjesia lidhet me faktor që ti i ki për rreth. Ka dikush, ka shkon pushimet që i përmende. Në Dubai, kudo, vende që për ne do tëtë nëse vizitohen është atrakcion, është shumë mirë. Po, në fakt, nuk ka ndjesi të mirë. Ideja është që ata njerë që ti ki për rrëth, përdalim për një familje shumë modeste, që mundet me qenë në një mbledhi familjare, në ko rutina, të kafes, të qajt, etjerë, po që ka ndjesi të mirë mrena familjes. Kështu që, qëto jenë faktor që pëndikojnë qatë shumë edhe që kanë sjellë dhejtë këto divorce. E unë kur fola nuk e pata absolutisht i din që me po divorce, dhe me thonë pa kontrolë dhe pa matura. Jo, e qartë, veqë ndashta me të bashku që mësë me mendu njerëzit që definitivisht duhet me duru. Me duru gjithë shka, normal. Pa mundurën, për me erujt një martesë, ndo njëherë me dëvërtit është problem kur ishe sidomos disa gra që sviduhu njerëz zakonisht shumë, kur edhe për kundër faktit që jetoj në botë kuptimin islam, si praktikus të islamit, me gjitha të nuk e vlerësojnë asë njëherë mendimin e gruas, edhe pse pejgamberi alejhiselam, modeli, shembulli që ne e ndjekim, ka vepru komplet ndryshe, e ka ndalë karvanin, e kushe disa udhëtarve shumë që kanë qenë, pse se Ajshës, gruas të i kanë hupruzat. Ta shë imaginojë, e synojnë me qenë si kuraj, po nanën tjetër, janë shumë larkë ti. Të më thënë, qaqë, pse ka bo këta, se Ajshë e ka pasë ruzat për qefe. Dhe me thonë i kashti me u thu, kush e disa e munat karvani me prit u thartë për mja gjitha Ajshës ruzat. E sot nuk mirët mendime, diçka që është shumë e rëndësishme. Gane, sa i përket anës fetare, që ti e përmende,
mendoj që fatkeqësisht, nëse muj me thonë, normalisht që nuk është 100%, por një përqindje besoj jo shumë e vogël, që njerëz praktikus, do të thotë, na kryesisht, shumica, jemi të rritur në familje shqiptare normale, pa baza fetare. Me baza fetare ka shumë pak. Me aq shumë sa di. Po, tash, do thotë, e burrat e gjeneratës tonë, që kemi fillu me praktikimin e islamit ma vonë, atëherë kjo i bjen që, e, që kjo është qalimi, që edukimi jo një hershëm, edhe modeli i babës tonë të hershëm është ndryshe, edhe ajo mandej, edhe ajo që na synoj me pasu, edhe mandej burrat unë shumë e besoj që, që kjo është ajo pika që kanë vështirësi me, me pasu modelin e Muhamedit alayhiselam deri në qatë nivel. Do të thotë shumë a lehtë për ta me fol namazin, me agjeru, etjere, etjere, praktikat e tjera që i bojnë. Por, është, ma, është po ndoshta e vështirë, edhe në punë të shtëpisë, po jo me ndimu që shka vepru Muhamedi alayhiselam. Për arsye se nuk jenë të edukun ndoshta në qatë formë, pavarësisht asoj që duhet me, po duhet me shtry dhe me ndryt vetëm për me arrit deri te një praktik. E tash gjeneratat e fëmijëve tonë, unë besoj që ka me qenë ma ndryshe për shkak se edukimi i hershëm, edhe në qofë se baba nuk e ka praktikën e Muhamedit alayhiselam komplet, të pak të në fëmija mësimet, qoftë në shpe, qoftë në gjami, i merë përvecon për jetës Muhamedit alayhiselam, që nga veçlija që ka te për ndikim në curin e jetës. E kështu që na jemi kun gjeneratë e tranzicioni saj përket anës fetare, që edhe kemi hongër një farforme shumë kiksa, kemi pas te për vështirësi, për faktin që kemi jetu në dy botë komplet. E me jetu në dy botë nuk është aspak e lejtë. Kjo është një temë që një herë tjetër kësha dashtë po, me diskutu, okay. Se e kemi me jetu një, dy... emision, një emision të veçantë. Kemi jetu, do të thotë, po, në dy botë, që nuk është aspak e lejtë, po një kosisht, do të thotë, ne jemi sfidu prej, unë mendoj që kjo gjeneratë e praktikimit, për shambull, se nashta pak po dalë prej temës, vishë po kom shumë nevoj me e thonë, masi vishë më kujtu tash, gjeneratat e reja të praktikimit e islamit, unë mendoj që këtë praktikime kanë prej gjeneratave të mëhershme, tonat edhe aty në pak që kanë qenë paranesh. Për faktin që e kretë ato sfidat e sprovat e mdhaja, na i kemi qelë shtigjet, e me qelë shtigjet dhe tëtë nuk është aspak e letë, na i kemi qelë shtigjet vish me besim. Edhe këta tash vish po vinë dhe po kalojnë, nëse ju del ndonjë pengesë aty këtu është diçka tjetër, po që kanë shumë bagazh mbrapa. Është dikush mbrapa që i mbron për dallim prej gjeneratave të mëhershme që nuk kemi pas mbështetje të tillë. Doshta më thonë diçka që ke shumë rëndësi, po. Këtë kjo çështja e mediave për të problemet bashkëtorë, konkretisht të divorci, kisha dashur me përmendë diçka, ka shumë raste për shembull të trajnimeve që i mbajnë të ligjëratave të ndryshme, edhe del flet, thotë, mu më ndihmon bashkëshorti, ose në përjetë sociale, kur të ledzojsh ndo njëherë, ose babalar të cilët e luajnë rolin atyne babave të përkushtum që ja bën drekën, gruse, tjera, tjera, nuk e di, ndoshta dhe mundet me qenë realitet, unë e marrë me shumë rezervë, edhe e thomë me shumë kompetencë, se si njëri më bjen me pas kontakte, te për shumë, ka njëherë më thonë gjysën e Kosovës i kishoqe, kështu që të krejtë shoqënia e me gjanë nuk e di na i kujna që burja bëndrekën, po kur dalë në përjetë të sociale shumë mi, që e grave, jo në kom gatë shumë, ja, jo, jo, kjo, ka njëherë kom që këto e bojnë prej kompleksitetit, edhe prej dëshirës, për me qenë që ashtu realitet, po nuk janë të vedishme që një pjesë e grave ndoshta, po guzim thonë a ide, nuk e di akuzim është për e në gjithë formë, se mundet me mshana i kush edhe ashtu ha shumë bakshishe, kështu i falim derit krejt atyre që m'javim bakshishe, po du me thonë që ato që nuk e analizoj në shta shumë që të fush me nënë që për i me vjen dikush edhe kompletja bëndreken. Mundet me ndodhë një herë gjatë muje, dy herë, në hen rastet caktume, nuk po thonë që nuk ndodhë dhe mund, është ta nuk ma bënë, për ma përësit, po është diçka që ndodhë shumë rronë krasim me ty që dy herë ditë, tri gruja ka për obligim, edhe realisht e bën bukën, ose kur dalin do feministe që asë
nuk kanë qenë të fejume, as të martume, dhe mbojnë ligjërata për, për raportet bashkëshortore, që shdo të me qeni burë, që shdo të me qeni grua, ato mas pak, pas pak ti kanë të drejt me dalë dhe me jep opinione, do feministe që i kena nga pak ma enë, që nuk e diçka është martesa, që shë mundësh me folë për një diçka që as nuk e keni, as nuk e ke prietu, edhe gratë po binë prej e këtyne, edhe tash po revoltohen, po prej si njejtë, prej bashkëshërtëve, sikur ajo e shkrumja, ajo e veprumja, edhe po nisin konfliktet. Më kujtohet një diçka e viteve të dheta, nëse nuk gaboj, një profesor universiteti, po niset me shku në fakultet, për me mbajt një trajnim, edhe gruja po del prej dritarës lartë me për qëllë, jo poshtë të dera, edhe pjabën me dorë, edhe thotë, grua, po shkoj në fakultet me mbajt ligjërat për barabarsin gjinore, po ti mos e nxjerë kokën në pengjere. Të më thonë, aj po shkon me mbajt trajnim, të më thonë, kjo është njërë figurative, po që është realitet, po shkon për mbajt në trajnim në shta 50 studentave, qysh me qenë liberal, ama gruzve, për thot ti më se nxjerë kokën pëngjere, mund për cilë e tash veç, mund është me liviz berde. Shtu që kjo është ajo kurtha e medjave që fatkeqësisht shumë gra po binë. E unë e kisha dashur me pas gratë sinqerta që dalin e vlerësojnë burrin në formën qysh është, në natyrshmërinë qysh është, me qenë realista, jo me nejtë të postu kafe se krejt bre kanë mundësi me pini kafe me burrin e vetë. Edhe nëse nuk e pinë shpeher, nuk qënë shumë pesha në shpeja, ku me rëndësisht me shiju aromën e kafes, është ideja e paraqitje, është ideja e gratë pse postojnë, do të thotë foto të kafes, apo të çka do, me prezencën e burrit aty, është bënë një studim tash së fundmi, i cili tash së fundmi është bënë një studim, i cili tregon që çiftet që mas shumëti kanë postu foto së bashku në rjete sociale janë çiftet më pak të lumtura. Për shkak se, do të thotë njeriu atë që nuk e ka, tenton me e pas ose me e prezantu si kur e ka. Do të thotë mungesa e diçkafit... Ose eventualisht me e që unaj mesaj atje dikun që, po, që na jemi bashk. Po, që na jemi bashk. Do të thotë mungesa e diçkafit një jetën tonë, gjithmonë na nxit me vepru me paraqit atë si kur e kemi. Tashti normalisht që na mundemi me thonë që okej, okay, ajo ka qef, me u përmbushni. Unë personalisht, që mendoj? Tash, për këtë raste, po, jo detaj, unë mendoj që është përmëndoj, pse se dikush ndihet mirë, edhe mund vjen mirë kur dikush ndihet e plotësun edhe pse nuk e ka. Vesh fakti që ndihet e plotësun është për mu personalisht në ashta dhe mu i me pas gabim. Po është okej, okay, apo ndihesh ti rahat, apo ndihesh që po prezanton diçka dhe pse ti nuk e ki në realitet. Po ty po të bën mundje mirë, po stoje, që të publikoj e bën e film. Unë e kam një thonje, kur qastet e mira jetohen, nuk jetë hapsir për promovim rjetet sociale. Edhe ju një herë, po shumë herë ka ndodhë, në për takimet të ndryshme me shoqe, me kur kemi vendosë me bën një foto, pikrisht në atë moment është prishë, rahatia. Unë kum dal mirë, nuk kum dal mirë, është vendosëve mendja prej asaj knaqësisë që e kemi ndinë muhabetet tona në një diçka komplet tjetër, në një kompleksitet nështa, jo që të jo mirë se janë nisë me pa me mendimin si kritik. Kështu që sa ma largë medjave, pa me ndoj jo medjave, televizionave, se duni me nga për cilë, se nuk po flasim veç hajtë me vlerën, po po, gjërave të dobishme, gjërave të dobishme, se do me thonë në sot një internet, po ka qarkullime ekstremisht të pa dobishme. Do të thotë se nëse ka gjithë qka është me dobi, se dhe teknologjia, normalisht që na nuk mundemi me shiku gjithmonë me syve shkritik, për shkak se i ka dhe ante veta pozitive. Duhet me pas kujdes që ka më thithim. Duhet me pas kujdes në ato që na e shikojmë, që na i japim vetës hapsir me hup minutat e jetës tonë në qato. Se nëse shë diçka e cila të informon për jetën, e cila të informon për martesën, për prindërimin, normal që duesh me vazhdu edhe me qenë syqel që me i përcjellë dhe me i pasi neve, për shembull. Mirë, koha na ka kalu. Po. Kisha pas shumë dëshirë me vazhdu diskutimin për këtë temë, se me të vërtet është diçka që ja vlen me full shumë, edhe me jep mesazhe që mos më ra viktime gjanave të vogla, sepse konfliktet nisin prej diçka e të vogël, edhe dikur bëhet shumë e madhe, sa kur të kthehesh në gjenezë, wow, për çka kemi fillu.
Nuk është rasti që profeti i Zotit ka thonë, ja siguroj një shtëpi në xhenet, kush i ikë polemikës edhe atëherë kur ka të drejtë. Kështu që nuk është ndaj, për mendimin tem, është mençuri nëse i ikë polemikës, i ikë konfliktit, edhe një thonjë një dietarit nuk po mkujtohet tash kush, domthonë përfitimi i zemrave është më me rëndësi se sa mbrojtja e qëndrimeve. Nuk është gjithë qysh, unë e kam mirë edhe u kry. Nëse mundesh me qatë qëndrim tonin, edhe pse është i drejt me e lëndu palën tjetër, në këtë rast nuk ka diçka person më të afërt në rruzullin toksor, se sa bashkëshorti ose bashkëshortja. Nëse ata nuk i arsyetojmë, atëherë pse më i arsyetu njerëzit e tjerë që dalin për të jashtë në ta shprint jonë diçka tjetër, po kur jemi të qiftit. Të qiftet, dhe më thonë, lidhja më e fuqishme që Zotja ka kriju është mes burrit dhe gruas, nëse ata nuk i arsyetojmë, nëse ata nuk i ofrojmë dashuri, nëse nuk përpiqemi me qenë afër, edhe pse ka kalu një kohë gjatë, në suazat të së mundurës, atëherë, çka po na mbetet? Po. Sa më shumë dashni, sa më shumë mirë kuptim për njëri tjetrin, gjithçka është e kalueshme, veç nëse ne jemi të mirë kuptushëm, i arsytuim sjelljet e tjetrit, aqë sa ne do të thotë nuk lëndohemi, kështu që po e përmbyllim sot, për sot edhe shihemi herëve të tjera me tema edhe më të mira. Krejt ata që veç janë të dashtë me u divorcu, më ndonë edhe njëherë, rikthehuni në hapat e partë të fillimit, kujtoni momentet e bukura, më ndonë kohën kur jeni lidhë së bashku, qka ju ka bashku, edhe largoni këto elemente që momentalisht po ju nxisin me mendu ndarjen. Tek e fundit, kjo dynja e kjo jetë është sikur automjeti me pak vajnë motor. Kalon, ditët ikin shpejt, edhe unë personalisht nuk e di që kësha pas energji prej fillimit me u rikthy, me njovë dikën edhe me fillu një lidhje të re. Ma shumë ka më të marrë energjia ja, se sa me riparu që të lidhje në cilën veç je që sa ko. Mirë mbetë që... Test, 1-2, 1-2. Tema shoqërore. Art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante.